friksohet. Lidiana bën deklaratën që nuk pritej për dashurinë. Lidiana Prenga ish konkurentja e emisionit të dashurisë. Prej disa muajsh është në qendër të mediave roz për njohjen që pati me një nga ish konkurentët me Vlanin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas daljes nga programi, dyshja deklaruan se janë darë, ndërsa herë pas here kemi parë që ata të dy bëjnë deklarata për njëri tjetrin në rrjetet sociale apo nëpër intervista. Sot Lidiana ka habitur me një deklaratë të bërë për dashurinë. Në një status në rrjetet sociale, ajo ka publikuar një shprehje ku vënë pa dobësinë e karakterit përpara dashurisë. Dashnisë edhe karakteri i friksohet, thuhet në statusin e Lidianës.